është publikuar indeksi i transformimit nga Fondacioni Bertelsmann, i cili tregon një farë mënyrë edhe nivelin e transformimit politik dhe ekonomik të vendeve në zhvillim dhe vendeve në tranzicion në të gjithë botën. Ky indeks publikohet një herë në 2 vite, pikërisht që prej vitit 2006 deri në vitin 2020 kemi pasur çdo 2 vite një indeks të tillë të publikuar dhe për këtë vit kanë marrë pjesë në këtë indeks 137 vende. Por çohim se si është situata në Ballkanin Perëndimor. Siç mund të shohim për vlerësimin dhe renditjen e transformimit politik dhe ekonomik për Ballkanin Perëndimor, më mirë mes vendeve të Ballkanit Perëndimor rënditet Malizi me një indeks 7.2 dhe rënditet në vendin e 21 nga 137 vende. Ndërkohë që Shqipëria rënditet në vendin e 28 me një indeks të përgjithshëm 6.8. Nëse do të shohim edhe nivelin e transformimit politik dhe ekonomik të këtyre vendeve, do të shohim që Malizi dhe Maqedonia e Veriut kanë një nivel transformimi të avancuar, ndërkohë që Serbia, Shqipëria, Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina kanë një nivel transformimi të limituar. Nëse do të shohim gjendjen e transformimit politik, është pikërisht Mali i Zi që ka një indeks më të lartë, 7.4 dhe rënditet në vendin e 27, ndërkohë që Shqipëria rënditet në vendin e 33 me një indeks 7.2. Të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një demokraci defektoze përveç Bosnjë-Hercegovinës, demokracia e së cilës është shumë defektoze pikërisht sipas këtij indeksi. Nëse do të shohim më tepër transformimin ekonomik, do të shohim që Maqedonia e Veriut rënditet më mirë nga vendet e Ballkanit Perëndimor, duke u rënditur në vend të 24 me një indeks 7.1, ndërkohë që Shqipëria rënditet në vendin e 33 me një indeks 6.5. Nëse do të shohim se si është niveli i transformimit ekonomik në këto vende, do të shohim që Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi kanë një nivel transformimi ekonomik të avancuar, ndërkohë që Serbia, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova kanë një transformim ekonomik të limituar. Nëse do të shohim indeksin në dekadën e fundit për vendin tonë, që prej vitit 2010 deri në vitin 2020 se si ka ndryshuar, do të shohim që në vitin 2010 Shqipëria ka pasur një indeks 7.17 dhe mund të konsiderohej pikërisht pra me një nivel transformimi ekonomik dhe politik të avancuar, ndërkohë që në vitin 2020 indeksi është 6.84 dhe transformimi konsiderohet i limituar. Gjithashtu, ka qenë pikërisht ish-ministri i jashtëm i vendit ton Ditmir Bushati, që është shprehur se sundimi i ligjit, transformimi ekonomik dhe qeverisja vazhdojnë të mbeten sfida kryesore, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për të gjithë Ballkanin Perëndimor.